Shikosë nëruar të televizionit Bojnë, përshëndetje, mirë se takojmë së bashku, jemi së bashku në rubriken intervist, këtu në studion e hapur të televizionit tonë për të sjedhur në këtë fund të torë një intervist e këndshme, së bashku me një personazh i cilin besoj se ka nga ju të cilet vetëm se keni njoftuar krim të rinë e saj, por për tjere të cilet ndoshta nuk kanë dëgjuar, është kënaqësi që të sjedhim në emisionet tona ato femra të cilet jetojnë këtu në Malësi, por veprojnë, punojnë vazhdimisht. Bëhet e fjalë për Nevila Neziraj Nikaj, e cila është poete, ka edhe librat e tjerë të cilet është duke i punuar për të cilet besoj se do ne zbuloj më pas pak pra gjatë intervistës son. Nevila, faleminderit që përnove ftesën tonë dhe mirë se vjen në studio. Faleminderit ju për ftesën. Dëm të i njoftojmë pra shikuesit tanë, ata të cilet nuk ishin rastin pra që të ndëgjojnë për librin tuaj të fundit i cili është publikuar, në fakt është edhe libri i parë, bëhet e fjalë për leje për të jetuar. Ne dëm të dim të njoftohen një paksa më shumë me këtë veprën tuaj, është një përmbledhje e poezish, por njoftohen një paksa mbi librin se si erdhi titulli i tij. Po. Atëherë, Leje për të jetuar është një ndër poezitë mia në fakt më të para. Unë shkruaj poezi, më pëlqen shumë të shkruaj. Edhe vendosa që titulli i këtyre poezive dhe përmbledhur të titullohej Leje për të jetuar. Leje për të jetuar mban në vete edhe një mesazh ku për tek kësaj poezie, pra është ajo lutja e një femre që ka dëshirë për herë që ta jetoj jetën ashtu siç ajo dëshiron. Pra nuk është thjesht një poezi që rimon vargjet, nuk është thjesht një frymëzim, në fund të fundit është një lutje dhe edhe nga eksperjenca ime si femër, nga eksperjenca e jetës time, pak a shumë është përmbledhur dhe ka dalë një poezi e cila është botuar pra në këtë vit, në shkurt të këtij viti. Do thot një lutje, njëkohësisht edhe një mesazh për të gjitha femrat, por edhe për meshkujt, apo jo edhe për ato institucione të cilat do të veprojnë. Sigurisht, sepse neve kemi ardhur në jetë me lejen e Zotit dhe me lejen e Tij do kthehemi. Ashtu që mendoj, sipas mendimit tim, nuk kemi pse të kërkojmë leje të gjithëve se kur duhet veprojmë dhe çfarë duhet të bëjmë. Pikërisht për këtë arsye dhe më duk si një titull i gjetur. Në fakt, pasi u konsultova edhe me disa persona të tjerë, menduan që është pikërisht një titull shumë i bukur për këtë libër, për librin tim të parë. A besoj se do kenë edhe rastin që edhe ata të cilët janë duke ndjekur që të lexojnë edhe këtë poezi dhe të kuptojnë këtë mesazh, por duhet të ndalim paksa më gjërësisht të ajë, na tregoni paksa më shumë mbi të pasi që si e konceptove ti këtë, pasi që dim që edhe sot, shekull 21, le të themi, edhe është këto vite që në për herë të parë ndëgjojmë, le të themi, në shtetin më demokratik si që është Amerika, që për herë të parë në këtë pozit kemi një grua femër, në fakt, cili ishte i mesazhi juaj? Atëherë unë do të ta filloj nga një fillim shumë i largët, është ai mentaliteti që neve na karakterizon, le të themi, sado që mundohemi të integrohemi, të jemi një shoqëri më avancuar, sërish ato rrënjët janë shumë thella, them të drejtën. Unë vim nga një familje konservatore, do marr për herë shembull veten. Edhe them të drejtën e kanë vuajtur, siç ende shumë femra sot e vuajnë. Jemi rritur me këtë mentalitet ku mendoj që duhet zhdukur krejtësisht nga faqja e lehut, në mënyrë që të jetojmë të gjithë të lirë. Dhe është pra ky mesazhi që duhet të punojmë fort për ato ëndra dhe t'ia dalim. T'ia dalim dhe mos kemi nevojë për të kërkuar leje gjithë, sepse leja në fund të fundit është brenda nesh. Nëse ne kemi atë lirinë brenda shpirtit, kemi lirinë e mendimeve, të fjalës, duhet ta kemi edhe veprimit patjetër. Në përgjithësi do të thotë ju pra jeni duke luftuar këtë të metë të cilën e kemi si shoqëri përmes artit, përmes poezisë. Po. Në përgjithësi si është, ka mboll ato organizata, institucione të ndryshme të cilat veprojnë që të ndryshojnë këtë fenomen, po punohet të mjaftueshëm në shoqërinë tonë. Them të drejtën, është një broshur me poezi, e quaj broshur në thojzë, sepse nuk mund them që është një libër kush e di se çfarë, është libri i parë, por më vjen shumë mirë që poezitë e mia në fakt kanë prekur çalle temat sociale, siç janë pra këto, dhe ato shoqërore sigurisht, e vuajnë ka organizata që vërtet, le të themi këto dekadat e fundit gruaja në ka qenë pra pak më e hapur, si themi është ambientuar më shumë, ka më shumë përvoj, ushtron një punë shumë të mirë dhe ka treguar që është e fuqishme në çdo lloj institucioni. Megjithatë ka ende nga ato mbeturinat, ka ende nga ato femra që e vuajnë këtë dhe jetojnë në mjegull dhe unë në fakt dua të jap një mesazh që nuk është nevojshme të jetosh në mjegull, duhet vërtet të dukesh dhe
të demonstrosh atë çfarë di të bësh, të deportosh deri atje ku zëri të dëgjohet në fund fundit. Jam një mbështetje shumë e madhe të gjitha femrave në përgjithësi. Për fat të keq, edhe në vendin tonë kemi pikrisht ta 30% i cili po luftohet që të arrihet që të mbulojnë pra këto postet për femrat, por duhet të di për ju personalisht si femër, sa vështirë ka qenë që të deportohet me libër? Them të drejtën, ka qenë shumë e vështirë, sepse fillimisht unë kam patur vetëm mbështetjen time. Edhe gjithmonë edhe mbështetja e Zotit, sigurisht, por ka qenë e vështirë sepse, siç thash, jam rritur në një ambient shumë të kufizuar dhe për këtë arsye gjithmonë kam qenë si e fshehur dhe e tërhequr. Por vjen një kohë, sinqerisht, kur nuk mban pilafin me ujë, siç themi ne, dhe duhet vërtet të eksplorosh ato dijet e tua. Dhe për mua, njerëzit që më njohin nga afër e dinë se sa shumë e dua poezinë, e dua librin në përgjithësi dhe kam lexuar gjatë gjithë kohës dhe tashmë që kam akumuluar aq shumë dije rreth kësaj, kam vendosur që të mos pyes më njëri, por të eci ashtu me forcat e mia. Mirë, të zbulojmë sa poezi janë pikrisht në librin tuaj Leje për të jetuar. Leje për të jetuar janë 107 poezi, ndër të shumta që kam në shtëpi, të cilat janë ndërshkrim dhe presin që të printohen dhe të rregullohen, sigurisht përmirësohen. Edhe veç ishte edhe libri i parë, nuk mendova që ta rendoj shumë si libër, thash më mirë një herë të shohim një herë se si do na vej dhe janë pra 107 poezi, kur ndër më të bukura sigurisht cilësoj Leje për të jetuar. Dhe të djela ka të cilat dhe do të na i zbulosh, se cilat janë ato nga më të preferuar e tue. Në fakt, them të drejtën, unë i kam lexuar dhe rilexuar disa herë, por ato të cilat janë më të bukura, unë mendoj që është Shiu, një ndër më të bukura që e kanë vlerësuar edhe të tjerë që e kanë lexuar, bëhet fjalë pra për një grup njerëzish të cilët marrin vesh nga letërsia gjithmonë, dhe ka edhe shumë të tjera. Bekimi është dashuria, biri im që unë ja kam kushtuar djalit tim dhe ai gjithmonë më thotë që mami, cila nga poezitë është më e bukur? Sigurisht thonë mami, është ajo që të kam krijuar për ty, sepse ajo është ndjenja më e thellë, më sublime. Dhe sa kohë është dashur që të vihet deri tek realizimi i këtij libri? Sa kohë ke punuar? Unë nuk kam punuar shumë kohë në fakt, pasi që ishte gjithçka gati, sepse kjo është një libër që është ndër vite, është pra janë poezit janë ndër vite, them të drejtën, ndërsa libri është botuar në shkurt të këtij viti. Nuk ka qenë shumë e vështirë, fati deshti që unë të njihesha me këtë librari Kuvendit, të cilën unë i falenderoj shumë për punën që kanë bërë dhe në një kohë rekord shumë të shkurtër, sepse ishte edhe kjo pjesa e pandemisë ku ka qenë vërtet shumë e vështirë që të merresha direkt me të, ka qenë vaji ulltimi nga Shqipëria, nga Malizia në Shqipëri dhe ka qenë pak e vështirë, them të drejtën. Megjithatë unë ja dola dhe jam shumë falendëruese vetes për këtë, por edhe atyre që më kanë mbështetur. Ndërsa redaktimi, pasi që thatë se botimi është bërë pikrisht nga kjo shtëpi botuese, redaktimi ka qenë i Gazbir Murrani, të cilin e falenderoj shumë, ai ka në dorë dhe librin tim të dytë, sigurisht, sepse jam shumë e kënaqur nga puna e tij. Dhe dizenjo i librit i kopertinës është nga Hekuran Koka, që i falenderoj shumë për punën që kanë bërë dhe gjatë gjithë kohës më kanë pyetur nëse isha e kënaqur me këtë dizenjo që kanë bërë dhe vërtet isha shumë e kënaqur. Mirë, sa i përket tregut, sa vështirë është që të deportohet me pikrisht librat në gjuhën shqipe? Them të drejtën, unë dua ta filloj edhe këtë kështu. Kjo është një dëshirë e imja, ka qenë një dëshirë e brendshme prej vitesh, dhe nëse unë nuk do ta kisha botuar këtë libër ose edhe të tjerët që do vinë, do kishte qenë një peng shumë i madh që nuk do falja vetes pas një kohe, pra dhe një kohë kur duhet vërtet veprosh. Por, them të drejtën, këtu në Malë të Zi, unë kam gjetur një zbehje, le të themi pak a shumë, sepse fillimisht apo mora librin, ku dua ta theksoj që në fillim nuk kam dashur që libri të shitej, por arsye sepse kisha atë ndrojtjen time personale që jo po kush do e blej, jo po si do paraqitem unë, si do bëj promovim e tjerë tjerë, por ata të shtëpisë botuese më thanë që duhet patjetër që të vendoset një çmim. Pastaj çmimin e rregullon ti se si do jetë. Megjithatë, unë i mora librat dhe sigurisht që pikë së pari doja që libri të ishte në Malë të Zi, pra të shitej fillimisht këtu në Malë të Zi, por vëreva një zbehje, të them të drejtën, nuk e prita që do kishte një reagim shumë i dobët. I kësaj ndoshta edhe për shkakun që unë nuk njihem këtu pra deri tani dhe nuk pava një gjë, ndërsa në Shqipëri them të drejtën ka patur një interes. Unë i kam shpërndar në 2 ose 3 shtëpi botuese dhe libri është shitur në një mënyrë ekstremisht, le të them, më duket e pa konceptueshme se si mundet një autore kaq e re në eksperiencë gjithmonë që të shesë një numër të madh librash pa u lodhur fare.
Do thotë shitja më e madhe është në Shqipëri. Shitja më e madhe ka qenë në Shqipëri. Pasi kemi shqiptar kudo ka dhe jashtë shtetit. Po, ka dhe jashtë shtetit. Në fakt sot shitjet më të mëdha, të them të drejtën, ne jemi brezi i teknologjisë gjithmonë dhe shitjet më të mëdha, shitja më e madhe bëhet nëpërmjet rrjeteve sociale, ku unë kam goxha miq, të cilët vërtet kanë qenë shumë të interesuar, kanë porositur libra dhe shtëpit përkatëse, pra librarit përkatëse i kanë dërguar ato në vende të ndryshme. Përveç atyre që thatë se i kanë komentuar, të cilet janë në këtë drejtim është lëmia atyre, nga lexuesit, ka pasur komente, ka dikush që ju ka shkruar, ju ka pyetur diçka, si komentojnë? Ka patur komente, ka patur edhe kritika, dhe unë i vlerësoj shumë, sidomos kritika, sepse ato ne na rrisin. Pozitive, pa tjetër. Dhe po, ka patur njerëz cilët vërtet e kanë lexuar dhe kanë madje presin librin e dytë. Por që kësaj herë libri i dytë do të jetë një roman dhe jo më një përmbledhje poezish, pasi i gjithë përkushtimi im pas një farë kohe ka ardhur deri aty sa unë tashmë jam e gatshme që të shkruaj një roman. Dhe kaq që do të them. Mirë të njohemi pak sa edhe më shumë me ju, me atë botën artistike të cilët e ka një shkrimtar. Duam të dim se si inspirohani, kur është ajo koha kur ju më shumë të shkruani? Atëherë, për të shkruar poezi, nuk na duhet ne një kohë. Ajo kohë na rëmben kudo qofshim, pra është një frymëzim që të vjen krejtësisht natyrshëm, nga ndjenja, nga një ngjarje, nga një... Pra mund të ndodhësh kudo që të frymëzohesh, por poetët e dinë që gjëja që koha më e bukur për të frymëzuar, siç është edhe kjo vjeshta tani, janë elementet e natyrës, fenomene të ndryshme, por ajo çfarë mua më inspiron më shumë ti është ajo vetmia, ato çastet kur je vërtet vetëm dhe ke shumë për të hedhur, ke shumë për të thënë. Ajo pra në momentet kur ka më shumë heshtje, atëherë mund të shkruash vargje shumë të bukura. Dhe për mua kjo nuk është as pak e vështirë, me të vërtetë inspirohem nga çdo gjë. Dhe nga një gjethe në natyrë unë mund të krijoj që dikush të shikon thjesht një gjethe, unë mund të krijoj vargje. Zakonisht jemi mësuar që artistët janë njerëz të natës, ata të cilët punojnë më shumë të natës, ti kur punon më shumë? Më shumë ti punoj dhe unë natën, për fatin sepse unë kam edhe dy fëmijë, jam nënë e dy fëmijëve dhe është e vështirë që të ndahet koha. Është shumë e vështirë sepse fëmijët janë për herë aty dhe ata herë kërkojnë diçka e diçka tjetër, do nuk mund t'ju them që largoni sepse mami tani ka frymëzim dhe po shkruan. Ashtu që koha më e vëlitshme për mua është në mëngjes herët dhe në mbrëmje vonë, Mirë, besoj se është mirë që të zbulojmë edhe për edhe lëshikuesit edhe diçka e cila na pret në të ardhmen. Nuk keni ndalur me kaq që vazhdoni që të punoni, që të krijoni dhe në fakt janë dy romane të cilat mund t'i presim shumë shpejt. Njëri është vetëm në përgatitje që të bëhet botimi, nuk mund të na zbuloni. Atëherë, janë dy romane. I pari në fakt është ka qenë i përfunduar, le të themi, pothuajse fare, por u pendova dhe riktheva përsëri mbrapsht për të shtruar një kapitull tjetër në atë libër, sepse gjatë kohës kur ishim në karantinë, kishim mjaft kohë, them të drejtën, dhe mendoj që ajo ka qenë koha më e mirë për mua për të shkruar dhe për të fokusuar pikërisht tek librat. Do të jetë një roman, do të jetë një histori, historia e një gruaje në vitet e saj më të vështira. Do të jetë një vështrim rreth jetës së një gruaje nga vitet e para të shkollës deri në ditën e fundit të jetës së saj. Unë kam tentuar të shkruaj diçka në lidhje me një kohë që nuk e kam jetuar vetë faktikisht, por kam mbledhur informacionin, prandaj mendoj që do dali si një roman dokumentar në fund fundit, duke cekur pak edhe komunizmin e viteve 50-70 etj. Ishte e vështirë që të punohet një punim i tillë, të cilën ju në kohë ndoshta të cilën nuk e keni përjetuar, besoj se ati dhojti i cili është edhe si dokumentar duhen edhe informacionet të shumta dhe gjërmime të shumta. Po, sigurisht duhen gjërmime. Unë jam prej atyre që gjërmoj, ndryshe nga shumë femra që shikojnë telenovela, unë merrem shumë me dokumentar, më tërheq shumë kinematografia shqiptare, koha, historia, dhe kam lexuar shumë të them vërtetën, por sigurisht sot ne kemi mundësitë që të informohemi 24 orë në 24, sepse fal teknologjisë kemi mjetet tona në shtëpi dhe e përdor shumë këtë gjë si një informim për librat sigurisht, por kam pyetur edhe njerëz të cilët e kanë jetuar atë kohë duke marr ashtu tinës informacione në lidhje me librin, sepse siç thash më tërheq shumë, më ka tërhequr gjithmonë jeta e femrës gjatë kësaj cikli të jetës. Është dhe Shqipëria vërtet ka shumë për të treguar, sepse ka qenë vërtet ka jetuar një komunizëm, një regjim që nuk dua ta cek tani. Por sepse nuk është një libër politik mbi gjitha, bëhet fjalë vetëm për jetën e një gruaje,
për buzjen e saj në shoqëri, jetën e saj të vështirë për të rritur fëmijën. Por mendoj që për detaje dua t'i lë për lexuesit. Po ti do po për titullin u vendoset si do titullohen këto dy veprat tuaja? Titulli i këtij libri, të cilin vërtet e pres me padurim, është Papa Fingoja. Detajet sigurisht nuk do t'i zbuloj më, sepse mjaft keni zbuluar në lidhje me këtë. Jam njëri që kam dëshirë që t'i mbaj gjërat, them të drejtën, paksa të strukura derisa të bëhen mallore. Papa Fingoja, po, ashtu, ndërsa libri i dytë do t'jetë Dashuria e fundit, do t'jetë një libër për cilën unë jam duke punuar, mund të them se jam dikun nga fundi, por për çdo gjë, për çdo projekt është të një kosto monetare, e cila vlen të përmendet gjithmonë, sepse duhet pra shumë punë për të botuar dy libra një herë azi në këtë kushte ekonomike në të cilat ndodhemi. Dhe gjithet të ndonjë mbështetje në këtë drejtim, do një institucion i cili ju mbështet, apo si po realizohet? Mbështetja institucioneve është shumë rëndësishme që të rinjtë sotëm të mbështetën në çfarë do lloj projekte që ata kanë, në çfarë do lloj punët që ndërmarrin, sepse kushtet janë shumë të vështira, ndërkohë që inflacioni, çmimet rriten në stratosferë, ekonomia është shumë e ulët dhe për këtë ka nevojë që të rinjtë të mbështeten. Duke filluar sigurisht edhe nga unë, sepse gjithmonë kam një ashtu që unë marr veten shembull në radhë të parë, pastaj kur lisesh nga vetja mendon sigurisht edhe për të tjerët. Është një gjë shumë e mirë që të merren këto masa, pra të kemi ndihmën e organizatave të ndryshme, qeveritare dhe jo qeveritare. Mirë, duhet të di dhe diçka tjetër, pasi që libri i parë janë përmbledhje poezish dhe librat e dytë janë pra romane, do të dim se ku e gjen vend vetin më mirë dhe sa vështirë është që të punohet romani. Veten më shumë e gjej tek poezi, sepse siç thash, kam atë aftësinë dhe manin mendoj që është një pjesë edhe lindur. Mendoj që jam te poezia, por duke të qenë se kam lexuar shumë libra, duke filluar edhe nga filozofik, edhe libra inspiruese që janë këta bestseller etj., kam ardhur deri aty sa tashmë jam e gatshme që të shkruaj edhe unë një libër. Është më e vështirë, por pasi gjen atë çfarë do të shkruash, pasi gjen edhe personazhet, e gjen edhe gjithë konceptin që do të realizosh, nuk është e vështirë. Thjesht më duhet kohë e lirë dhe të jem e qetë në një hapësirë shumë të qetë. Mirë, por në fakt, sa kohë është dashur që të përpunosh një libër, le të themi, cili pritet tani? Romanin Papa Fingoja, të them të vërtetën, unë e kam filluar shumë herët, por e kam ndërprerë, pra është një roman i ndërprerë, sepse për efekt kohë, për arsye të ndryshme, e kam ndërprerë disa herë, por edhe këtë e përmblolla tashmë në fundin e kësaj pandemie, uroj që t'jetë fundi, dhe është dashur goxha kohë, them të vërtetën, sepse siç thash, është një roman që është cikli i një jete të tërë. Pra nuk është vetëm një pjesë e përshkrimit, por është një cikël jete nga vitet 1950 deri pikërisht në këto vite që ne jetojmë sot. Dhe ka qenë goxha e vështirë, më është dashur shumë impenjim, madje ndonjëherë merrja dhe kohë zhdukesha diku vetëm, në mënyrë që ti sa e qetë të shkruaja pa të thirrur njerëj, pa asgjë. Mirë, pastë lexoni shumë, keni qejf që të lexoni, duhet të di se do të thotë çfarë lloj librash janë ata të cilët më shumë ti lexoni, çfarë ju pëlqen më shumë ti? Lexoj aq shumë sa që mendoj që për mua libri është një ushqim dhe unë nuk bëj dot pa librin. Nëse në tavolinën tonë në një anë në shtëpiata, gota, luga në tjetrën është libri gjithmonë. Derisa dhe fëmijët fillojnë të qeshin me mua. Vërtet shpenzoj shumë para për librat. Gjithmonë mundohem që të kem një libër me vete, edhe në udhëtimet e mia me makina apo kudo qofsha. Kudo që të lëviz, unë gjithmonë kam libra me vete. Fillimisht kam filluar me librat me romanet, si gjithmonë si një adoleshente, gjithmonë fillohet me ata librat që flasin për dashurinë, për lumturinë etj. Po pas jam shkëputur pak nga librat filozofik, ku ndër të tjerë do veçoja Arthur Schopenhauer, që është i preferuari im. Me librin e tij Këshilla për jetën, që vërtet është një libër që ja sugjeroj të gjithëve nëse nuk e kanë lexuar deri tani. Më pas të dolën në skenë nga viti 2010 librat bestseller, ku të gjithë u turrëm që të blejmë libra në mënyrë që të dimë se si ta jetojmë jetën më bukur. Dhe në fakt më kanë ndihmuar shumë, ka qenë një libër Sekreti që vlen të përmendet, është shumë e bukur, por tashmë janë bërë aq shumë dhe pas viteve të 30-ta është koha vetëm të veprosh, pra tashmë e ke të gjithë diturinë që duhet, është vetëm koha që të veprosh. Dua të përmend edhe një shkrimtar i cili është
me njohjen ndërkombëtar, le të them, siç është Ismail Kadarek, unë kam të gjitha librat dhe të gjitha veprat e tij, duke filluar nga vëllimet e para, nga libri më i parë dhe më i bukur që mbetet ndër vite, Gjenerali i ushtrisë së vdekur. Aty kam qenë mahnitur vërtet dhe kam thënë që të gjithë librat që do të botohen, unë do të jem e para që do të blej dhe kam në shtëpi, po se do në shtëpi të gjithë librat e tij. I fundit që tani po lexoj është libri i tij Aksidenti, është një libër integrues pak, është një libër që vërtet Ismail Kadarek është i papërshkrueshëm me të gjithë veprat e tij, duke filluar dhe nga prozat, poezitë etj etj. Ndërsa nga shkrimtarët e huaj, gjithmonë mbetet i preferuari Honor de Balzac, Victor Hugo, ku vërtet kam lexuar të gjithë librat e tij dhe nga kjo jam edhe inspiruar për të shkruar romane më së shumti. Ndërsa këta librat e autorëve të rinj jam më pak e interesuar, them të drejtën, unë anoj shumë nga pjesa, nga vitet, nga shekulli 20, nga shekulli 19, libra të tillë kam dëshirë shumë të lexoj. Dhe për këtyre jam inspiruar dhe kam thënë që unë do ta shkruaj një libër. Pastaj nëse vjen deri tek botimi apo jo, do të shohim, por fatmirësisht mendoj që jam në rrugën e drejtë. Dhe pra presim së shpejti edhe botimin e romanit të parë, duhet të di sa i përket promovimit, presim që të bëhet një tjetër dhe këtu në Malësi, pasi që shohim ka pasur edhe aktivitete të ndryshme të cilat janë mbajtur promovime të ndryshme. Për fat të mirë tani 2 vjet kemi edhe panailin e librit këtu në Malësi dhe paksa do të thotë kemi tani edhe komunën të angazhuar në këtë drejtim. Pritni që të bëhet promovimi? Po, në fakt pres, kam pritur edhe më parë, pasi doli kë libër, por mendova që t'i bëj të dy librat bashkë dhe të bëj një promovim. Do bëj një promovim këtu, në Malë të Zipra, në komunën tonë, por edhe në Shkodër, sigurisht, dhe si që thash më shumë, unë atje veproj më shumë dhe atje librim është më i kërkuar. Kësaj herë, në fakt, doja edhe unë që të merja pjesë, por isha pak vonë, nga që pres me padurim dhe librin tjetër, sepse është një gjë shumë e mirë që të bëhet edhe promovimi në mënyrë që të ketë më shumë njohje, më shumë dhe të marrë pjesë pse jo në panajire, që është një gjë për të vlerësuar jashtëzakonisht që ne arritëm këtë ditë pra që të bëjmë dhe ne jo vetëm vendet tjera, por edhe Tuzit të jetë i angazhuar në këtë pjesë. Mirë, ne do kishim shumë dëshirë që të ndajemi ne një nga poezitë tuaja, të cilën do të përqesh shtypur për të lëshikuesit tanë. Atëherë unë kam përqesur dy nga poezitë e mia më të pëlqyera, me hënën. Kur bota bie në gjumë, globi ngjan në një skulpturë të heshtur antike. Hëna nis udhtimin e saj si një përgjuese, misterioze, magjike. Nga të fshehtat e tokës, ajo di shumë sekrete. Nuk i nxjerr sheshit si një mike, i mban për vete. Edhe unë asaj ja besova historinë. I tregova çdo mbrëmje nga një pjesë, sikur nga kupa e qellit më dëgjonte me kureshtje, pastaj ëmbëlsisht me buzëqeshte. Kur rete fshehi nga unë, trishtohem shumë. Unë nuk kam një njeri në tokë që i thua diçka dhe nuk e përhap me shok. Kur bota bie në gjumë, hap dritaren, me hënën bisedoj. Ajo mban arkivat e sekreteve të botës dhe asë njëherë nuk të tradhëton. Vërtet shumë bukur, dhe kemi edhe një tjetër të cilën do e ndashme ne, po ja? Dashuri e bekuar. Është simboli jetës, por nuk ka pse të mbaj flamur. Është ulla e sigurt brënda vetës, por s'ka nevojë ta dëshmoj dikush. Është instrumenti i telave të zemrës, por nuk e gjendot në çdo panajir. Është ushqimi i duhur për organizëm, por se gjendot në çdo kuzhinë. Është endrofina që çdo shpirt, por nuk shitet në treg çdo ditë. Është drita e përjetshme nëse e ndjek, është triumfi yt në çdo hap që e hell. Është kënga që vetëm ti vargjit ja din, por nuk ke nevojë të konkurosh, është vetëm leja jote e lirisë, nuk të duhet një skenë ta dëshmosh. Është dhurata jote, nuk ke nevojë ta paketosh, ruaje në thelbin e zemrës si një diamant që do ta mbrosh. Është çdo gjë dhe gjithçka, por nuk e di se sa e kupton. Unë po flasë për kryefjallën e jetës, dashurinë e bekuar. Vërtet shumë poezitë bukura, falënderit që i ndave me ne, besoj se të tjera do kene rastin e që t'i lexojnë dhe t'i përjetojnë vetat atë cilët janë adhuruese të librit, por të ndalim paksa edhe te kjo, se ku mund t'i gjejnë, pasi që thatë që një pjesë e madhe vetëm janë shitur, ku do edhe jashtë vendit tonë, por ata të cilët në ndjekin në fakt, në ndjekin edhe një pjesë e madhe edhe në Shtetet e Bashkuara, të dim se ku mund t'i gjejnë. Atëherë, këtë libër këtu në Malë të Zi mund ta gjenë edhe nëpërmjet kontakteve që unë i kam të rënditura në rrjetin tim social, por mund t'i gjenë edhe tek libraria Libertas,
dhe më qëndër në tu, sigurisht, ndërsa për më gjërë gjithmonë mund të më kontaktojnë mua, si që thamë për parë, këj liber tashmë është pothuaj se i shitur, por shonë se do të shkoj deri në rivotim madje, sepse edhe këto pjesë që më kanë metur, edhe këto kopje që më kanë metur janë të porositur, atë them të drejten, me gjitha të pra, në librarinë Libertas. Në vilja më më betët që të falendroj shumë që ishe me ne, të uroj që shumë sukses në karjerën tuaj, që të kem edhe shumë veprat e tjera të cilat të dojësidhsh për të gjithë ata të cilat din të vlerësojnë dhe të shirojnë që kohën e tyre të kalojnë me librin dhe besoj se kjo nuk do mungojnë asë në njërë institucionale, gjithashtu do ketë edhe shëqatat e cilat të merën pikrisht me ketë drejtim që të angazhohen edhe pa të pse jo, edhe me simulancit të cilat i kemi edhe në shkollat tona, grupet letrare të cilat organizohen e që pa tjetër të i recitojnë edhe këto vargje të bukura. Faleminderit dhe shumë suksese. Faleminderit juve për ftesën, suksese dhe juve gjithashtu. Shikues të nderuar, në vetë që t'ju falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj, faleminderit që kaluat këtë çast së bashku me ne. Ne takojmë sërish së bashku me emisionet e tjera. Deri atëherë, mirëpafshim.